A mundesh me gjetë burr në këto aplikacionet edhe gru në këto aplikacionet sikur dua.com, që është kjo e shqiptarëve që i bashkon çiftet, apo jo, dhe çfarë mendimi kom për to? Ta shohim videon një herë mas parti, pastaj flasim. Burrin e kum gjetë në dua.com. Për 5 muaj e bune burra. A, po. Tregom qysh thirr? Gruja, normal. Gru. Edhe am kur që kam punë sy në skele, se punë me skele, sy të skele, të mos me këshyra si që i keq. Ty për shembull të kanë shku met në herë me tradhtu. Na është të këshyri, ama nuk. Ha, kisha po shef me thonë, hajde sa ma shpejt edhe du shumë. E mira është që kjo çika po ka tregohet realiste, po thot unë ndonjëherë i këshyri, ama kështu jo, atë nuk kam ndaj mendim për me tradhtuar ndaj. Sa një këshyri, nëse një mashkull duket bukur, e këshyri, ama nuk si. Qysh i mendoni, qysh është shihni që to, a mund të ketë lidhje, do të thonë mu njoftu me aplikacionet e tilla, pastaj me shku lidhja serioze deri në pikën ku do të kurrëzoheshit me burrë dhe grua? Apo është e pamundshme për juve? Si e shihni që të pjesë? Nuk është e sponsoruar prej dua.com-it, as haber s'kom kush janë ata të dua.com-it.